festa dhe fund vitit rritin çmimet në tregje. Çmimet e fruta perimeve veçanërisht në raste festash në vendin ton rriten, ndërkohë që duhet të ndodhë krejt e kundërta. Një gjë e tillë pasqyrohet edhe në tregun e fruta perimeve në qytetin bregditar, banorët e secilës janë duke kaluar ditë të vështira. Rritja e çmimeve duket se kanë përfshirë të gjithë artikujt, prodhime vendase ose jo. Përballë kësaj rritje, qytetarët janë të detyruar të blejnë më pak. Dhe ata që janë të parët që përballen me këtë rritje çmimesh janë pensionistët, padyshim, të cilët kanë më pak të ardhura. Këta të fundit për televizionin Adrianet shprehen se kanë të vështirë dhe kanë të papërballueshme rritjen e çmimeve, qoftë edhe 200 lekë. Ndaj do të konsumojnë më pak. Jam rrit 2-300 lekë, po 2-300 lekë për ne pensionistët është gjë e madhe. Po ta një për situatë ndodhët dur si pas tërmetit? Mos më formë, ma shpine kam të thopt. Keqen, mos më nëndohat i kumë dhe më temra. Të vetmi që duhet të kontrollojnë rritjen e çmimeve janë inspektoriati i tatim taksave. Por dhe me tani, duket që asgjë nuk rezulton në këto kontrole. Si duket çmimet? Shumë. Larta janë, me rrogët janë këtu. Unë që jam në Itali, nuk paguj sa paguj këtu. Ma pak paguj, e rrogët që marë në Itali. Si bëhet jo punë kështu? Vetëm pensionistët dhe ta majnë dhe vena. Si bëhet kjo punë kështu? O turp. Si të duke qmimet me pensionin që kemi? Shtrejtjen, më keqen shtrejtjen, për që të bëjmë? Ju të tani po tini dhe s'keni mërë asë gjën nga? Ja, s'kena mërë jo, dhe fillojmë t'i mërëm. A vash, t'i mërë, t'i... Që të bëjmë? Dhe gëdisim e qik vitin e ri, pra?